Nëse jeni në kërkim të një apartamenti të bollshëm, funksional dhe të pozicionuar në një zonë strategjike, më lejoni t'ju prezantoj një apartament 3+1+2, i cili ndodhet në një nga zonat më të bukura për banim në Vlorë, tek Rruga e Çipave ose Rruga Gjergj Arani. Apartamenti ndodhet vetëm 400 metra larg nga bulevardi kryesor dhe rreth 900 metra larg nga Lungomare, garantuar akses të shpejtë në çdo shërbim dhe një stil jetese komod. Ndodhet në një pallat të ri modern i pajisur me ashensor dhe pozicionohet në katin e 7 me një orientim fantastik jug-perëndim. Ky orientim i jep pronës ndriçim natyral maksimal dhe diell gjatë gjithë ditës, duke krijuar një ambient të ngrohtë dhe shumë të këndshëm për banim. Organizimi i brendshëm është tepër funksional dhe i menduar në detaje. Korridori hyrës që shpërndan në mënyrë ideale gjithë ambientet. Salloni i bollshëm së bashku me kuzhinën e orientuar nga jugu, shumë i ndriçuar dhe me dalje direkt në ballkon dhe tre dhoma gjumi, ku dy dhoma janë të orientuara nga jugu, një dhomë është orientuar nga perëndimi dhe ofron pamje nga deti edhe pse në distancë dhe disponon tualet privat. Në total apartamenti ka dy tualete, ku tualeti kryesor është me parabanjë dhe shërben si lavateri dhe është me dritare. Ka dhe një ambient depo shumë praktik, i cili mund të shfrytëzohet dhe si zyrë apo dhe hapësirë pune. Apartamenti ka sipërfaqe totale 131 metra katror dhe sipërfaqe neto 125.5 metra katror dhe disponon certifikat të rregullt pronësie. Zona ku ndodhet prona ofron të gjitha shërbimet e nevojshme për një jetesë të qetë dhe cilësore, si shkolla, markete, farmaci, transport urbane, ambiente rekreative dhe akses të shpejtë si në bulevardin ashtu edhe në Lungomare. Kjo pronë është ideale për familje të mëdha, por gjithashtu përbën një mundësi shumë të mirë investimi duke pasur parasysh pozicionin, sipërfaqen dhe kërkesën e lartë për banim me qira në këtë zonë. Çmimi i apartamentit është 195.000 euro, i cili është i negociueshëm dhe është një çmim shumë konkurrues dhe i justifikuar në raport të drejtpërdrejtë me zonën dhe karakteristikat që ofron. Apartamenti shitet i pamobiluar. Për më tepër informacion apo vizitë në pronë, kontaktoni. Faleminderit.